Biznese do të kenë më shumë lehtë të sira dhe mbrojtje në bazë të kodit të ri doganor. Ministri Financave Shkëlqim Cani ka prezentuar në Komisionin e Ekonomisë dhe të Financave ndryshimet që do të bëhen në procedurat që duhet të ndjek biznesi në dogana. Cani deklaroi se tashmë do të jepë zgjidhje çështjes së vendosjes së gjobave, si dhe ankimimit të tyre. Zgjidhja e po kështu e një problemi të madh ndoshta për kohën, për ato biznese që e vuajnë këtë, është edhe çështja e kohës ose periudës magazinimit mallrit që në kodin aktual është 10 dit për mallrat në rrugë detare dhe 5 dit për mallrat në rrugë tjera dhe që shtyhet kjo kohë deri në 90 dit. Po kështu në procedurën e apelimit hiqet ajo që sot ekziston që kush apelon duhet parapaguemi 20% të vlerës me këtë mbi bazën e garantimit të një nga format garantimit që ka kodi civil, mund të realizohet ajo që subjektit vazhdoi apelimin pa që nevoje që të parapaguaj 20% vlerës. Kodi i ri doganor është punuar edhe me ekspertë të Bashkimit Evropian dhe synon rritje të standardeve të shërbimit që do të ofrojnë doganat ndaj biznesit.